Pas prezantimit me mjaft sukses në festivalin e filmit në Cannes, si dhe në mjaft festivalin ndërkombëtar e filmi, Parullat, filmi i regjizorit të mirënjohur Gjergj Gjuvani, është cilësuar dje në prezantimin e tij të parë në Tiranë, si një nga filmat më të mirë të kinematografisë shqiptare në këto vitet e fundit. Një tragjikomedi shqiptare që zhvillohet në një fshat të humbur në fund të viteve 70, është përcjellë tek publiku në sallë me tronditjen e realitetit të diktaturës komuniste. Në këtë film bashkëprodhim shqiptaro-francez, kanë interpretuar një kast aktorësh tepër të njohur si Artur Gorishti, Luiza Gjuvani, Agim Qiriaqi, Birçe Hasko, Robert Ndrenika, Niku Kanxheri, Fadil Kujovska, Rita Lati, Festim Çela e mjaft të tjerë. Menjëherë pas premierës së filmit është zhvilluar një koktejl bisedë ku kineast të njohur shqiptar, regjizor e aktor kanë shkëmbyer opinionet e tyre për këtë film. Tani prandaj mund të kujtoj momentin shumë emocional të aktorit Niku Kanxheri. Me thënë të drejtën ishte një loj, është pak të thuash, në më thënë, emocionale apo realiste. Ishte vërtet një aktor që në një moment të saktuar të regoj vërtet që është një aktor i madh. Mund të them që dola vërtet e befasuar nga filmi, për një arsye shumë të vërtet, shumë realiste. Ishte një skenar që merej, ashtu si qka dhe titullin, me parullat, dhe në përmjet këtyre parullave, në përmjet kësaj pune që bëj për të shkruajtur parullat, dilte në pa tër sistemi, tër izolimi, tër diktatura, tër frika, tër të kurja që kemi pësuar ne në tër ato vite. Jam partizani i këtij filmi dhe jam shumë i gëzuar për Gjergjin. Unë gjej arritjes sesore. Dhe kjo për mua përbën më shumë se sa të re. Sepse njëri mund të jetë dhe zihet e pasaj fillon dhe komentohet. Por kur gjej një mbritje cilësore në tër qëllimi që ka pasur vepra, mua më duket një arritje e pikëshënimit që kanë pasur autorët. Filmi Parullat do të vazhdoj të shfaqet për publikun shqiptar akoma për disa dit në Kinema Millennium 2 në Tiran e më pas në përqytetet të tjera të Shqipëris. Ndërsa në datën 30 e tor, këj film do të shfaqet premier edhe në Francë.